Edhe kronika materiali që ndoqëm, por që na fut edhe më në brendësit situatës ekonomike, edhe për atë që do të flasim tani me ekspertën e ekonomisë Teuta Kortoçi, edhe për depozita, le të themi, do t'i prekim pak nga të gjitha, sepse kemi folur edhe gjatë javës për atë se çfarë kursyen më shumë, apo çfarë morën më shumë kredi shqiptarë për gjatë vitit 2023, por le ta nisim njëherë me depozitat në euro në 10 orë të cilat shnuan dhe rritjen më të ulët historike. Kjo lidhet, gjykoj edhe nga nëvarësit e kursit këmbimi, duke qënë se kursi këmbimit ka favorizuar lekun dhe jo euron, automatikisht në këtë rast edhe vetë qytetarët e kam parë të arsyshme të mos e ndjekin më këtë ritëm për depozitimin e parast në euro, por të vijojnë monedën lek. Moneda lek nuk është se ka pasur një rritje të ndjeshme, por duke qënë se ka ulje moneda euro, atëherë në këtë rast ndihet edhe më tepër kjo ndryshime kurseve të këmbimit dhe njëkohësisht ndryshime mes depozitave në këto dy moneda. Me ta do duket sikur ato muajt e vitit, sidomos korrik dhe gushti ku kemi dhe rikthim të emigrantëve në vend, aty shënohet edhe rritja më e madhe depozitave në euro. Pra duket që varësia ndër remitancave ngelet në vendin tonë në ekonominë shqiptare. Absolutisht po. Kjo e parashikohet nga numri i lartë i remitancave, si në numër që dërgohet, por njëkohësisht në vlerë shumë të madhe që pothuajse për çdo vit neve po arrim vlerat historike. Dhe kjo tregon për shkakun nëse ne do marrim vlerën e 10 viteve të remitancave është e barabartë, është më e lartë se sa vlera e gjithë buxhetit të Shqipërisë në një vit. Dhe kjo është edhe si pasojë e niveleve të ulta të pensioneve, niveleve të ulta të pagave dhe ky kufizim i të ardhurave i ka detyruar familjarët e tyre që janë fëmijët që kanë prindërit në Shqipëri përmes pensioneve të mund t'i suportojnë ose t'i mbështesin familjarët e tyre përmes parashtesja të dërgojnë që është që në juve cekë që janë remitancat, në mënyrë që ata të mundeve të mbajnë të njëti nivelli jetese, të përballojnë këto krizat e një pasnjëshme rritjet e çmimeve, dhe problemi është edhe kursi i këmbimit, pasi nëse më parë me 200 euro ose 100 euro, ata kishin një vlerë në 120 ose 12.000 lek ose 24.000 lek, tashmë kjo vlerë është edhe më e ulur, dhe për të blerë të njëtën sasi malli, si shblie më parë, dhe duhet të kesh më shumë lek. Dhe për të patur më shumë lek, do thotë do duhet të kesh akoma edhe më shumë euro. Pra janë dy herë të penalizuar, edhe si pasojë e kursit, po edhe si pasojë e çmimeve të larta. Ata të cilët kanë kursyer në euro, le të themi, çfarë sugjerimi duhet të marrin? Pra duhet të tregohen më të duruar tani edhe të presin? Përgjithsisht nuk rekomandohen kur janë nivele kaq të ulta, nuk rekomandohen të zhvillohen transaksionet për shitje e blerje monedhash, sidomos në rastin nëse ne kemi në euro dhe duam t'i kthejmë në lek. Dhe kjo varet edhe nga vetë portofoli i familjeve dhe çfarë do duan ata të bëjnë. Nëse ato duan t'i kenë thjesht si depozita dhe nëse duan t'i shpenzojnë në Shqipëri, nuk është kohë e duhur. Nëse duan t'i shpenzojnë jashtë, nuk ka arsye për t'i konvertuar, sepse përgjithsisht monedha që veprohet në gjithë bashkimin evropian është në pjesën më të madhe të ato vendeve është moneda euro, pra përtej zonës euro dalin, ndërkohë që edhe në shtetet tjera konvertohen kundrejt monedave të tyre. Ndaj duke pasur këtë luhatshmëri kaq shumë të madhe, rekomandohet që nuk është e mirë për vetë qytetarin sepse mund të ketë humbje në rastin se ai do konvertoj. Për shtim rasteve ko aty do t'i duan para në lek dhe është i detyruar, por në kushtet e një situate që ai nuk ka detyrim për të patur një burim shtesë të ardhurash, atëherë rekomandohet që ai të mund të mbajë të njëjtat depozita. Duket sikur ky raport do të vijojë edhe për muaj midis lekut dhe euros, pra kjo lloj diference. Neve pam në gjatë vitit 2023, pra që nga prilli dhe dhe në fund, pati një ullje shumë të ndjeshme, dhe ato dy periuda që të se këtu që janë dy periudat bazë, e para që është kori gushti, ku është numri i fluksit të individve që vinë, pra shqiptarve, emigrantë që vinë në Shqipëri, ose edhe të huajve më e lartë dhe njëkohësisht fundi vitit, tregoj në këtë rast që 2023 tregoj që nuk është më pjesë e zhvillimeve historike si që kanë qënë që këto dy periuda kanë qënë piku. Pasi ne kishim një periudhë piku edhe në nëntor, që pati një ndryshim të ndjeshëm, pra një rritje të kursit të këmbimit në favor të euros, dhe gjithë historiku 2023 tregoj që ky kurs nuk ishte më në ritmin e traditës nëse ne do të quajmë, nëse do marim konsiderat që nga momenti 2002 kur ka dalë moneda euro në qarkullim. Dhe kjo e ka bërë në këtë rast tjetë një paqëndrueshmëri. Në rastin konkret, nëse flasim për parashikimet e 2024-s, sërish vijojmë me të njëjtat linja, pasi edhe Banka Qendrore ose Banka e Shqipërisë nuk ka plan të ndërhyjë në kursin e këmbimit, duke klasifikuar si një veprim të tregut të lirë,
Njëkohësisht dhe aktorët e mëdhenj të cilët ndërhyjnë në treg përmes blerjes së euros për të blerë produkte importi, siç është rasti i energjisë elektrike që kërkojnë shumë më të mëdha që mund ta sjellin. Këto mund të jenë moneda, më falni, këto mund të jenë situata që mund të sjellin një ndryshim, por ndryshimi ka qenë shumë i ulët. Unë gjykoj që do vijohet e njëjta histori, pra do jemi sërish në të njëjtat nivele. Nuk mendoj që do ketë një rritje ose një rikthim. Asnjëherë nuk ka ndodhur në historikun shqiptar që nga 140 që ishte euro të rikthehet, ka pasur gjithmonë një rënje dhe nuk ka ndodhur një ndryshim. Dhe elementi që është themeltar, kur neve analizojmë rezultatin që në këtë rast është kursi i këmbimit, duhet kemi disa tregues paraprakisht, pra të jenë ndërmarrë disa lëvizje, si ai individi që nëse ushqehet mirë, në fund çfarë ka një shëndet të mirë, nëse ushqehet dobët, nuk ka një shëndet të mirë. Dhe ne, nëse do duam që ky kurs të ndryshojë në favor të euros, atëherë duhet ndërmarrë disa veprime ose duhen ndryshuar parametrat ose duhen marrë disa nisma dhe politika që ta çojnë këtë rezultat. Për sa kohë ne këto nuk i kemi, automatikisht nuk mund presim një rezultat të ndryshëm nga ajo çka është faktikja. Në këto momente që jemi tani, duke patur parasysh dhe pozicionin e dobët e euros krahasuar me lekun, ju çfarë do të rekomandonit për dikë që do të marrë për shembull një kredi, për të bler një kredi për të bler qoftë një shtëpi apo nuk e di një makinë apo diçka tjetër, po flasim për ato shpenzimet e mëdha. Do të këshilloni ta merrte atë në euro apo në lek? Në këto momente tani, duke patur parasysh. Aktualisht kur bëhet analiza, ka dy elemente ose dy tregues që ne më marrim ose dy variabla që marrim konsiderat. E para lidhet me të ardhurat në cilën monedh i ke dhe e dyta shpenzimin me në cilën monedh do ta kryesh. Nëse shtëpia është në euro, po, dhe të ardhurat qytetari ka në lek, rekomandohet për momentin që kredia të merret në lek sepse favorizon kursi i këmbimit dhe bën blerjen e shtëpisë me një kurs këmbimi shumë favorshëm dhe i duhet që për të njëjtën sasi të shpenzojë dhe më pak lek, sepse favorizon. Japin bankat këtë mundësi? Bankat e japin sepse banka jep kredi në varësi të kërkesës që bën qytetari, pra nuk është banka që zgjedh monedhën, por qytetari që bën kërkesën e kredisë. Ndërsa nëse monedha do ishte e ardhur euro dhe shpenzimi do ishte po në euro, atëherë rekomandohet kursi këmbimit në euro në mënyrë që të mos ketë humbje nga pjesa e transaksionit. Por qytetarët duhet kenë konsiderat që edhe në momentin që në shkruhet kredia duhet ta negociojnë me bankën nëse ato kanë të ardhurat në lek dhe kredinë e marrin në euro. Pasi do vi një moment që nëse ndryshon, atëherë mund të dëmtohë qytetari sepse do duhet të shpenzojë më shumë lek për të blerë të njëjtën sasi euro. Dhe përgjithsisht janë këto dy elementet. Dhe kredia gjithmonë rekomandohet të merret në monedhën në cilat janë të ardhurat. Sepse kjo është pjesë e sugjerimit do të ishte mendoj në lek të paktën për nëse të ardhurat janë në lek, rekomandimi është në lek. Nëse të ardhurat janë në euro, atëherë automatikisht rekomandimi është. Por tek pjesa e kredive, neve aktualisht nëse analizojmë tregun dhe nga vetë dhënat e bankave ka pasur një rënje të kërkesës së kredisë nga qytetarë që janë të punësuar. Ndërkohë që ka vijuar ose ka pasur rritje nga qytetarë që kanë bizneset e tyre dhe kjo tregon në këtë rast të vështirësinë financiare që kanë shtresat e mesme, që janë ata të punësuarit, të cilët mbajnë edhe konsumin për të marrë një kredi, edhe për faktin sepse kredia tashmë do duhet të merret në një vlerë më të lartë për faktin se banesat ose apartamente ose njësitë e banimit janë rritur në çmime, por kushtojnë gjithmonë edhe më shtrenjtë, pas siguria e punës është një element tjetër, rritja e kostove të jetesës, se në momentin që banka akordon një kredi, ajo aktualisht gjën e parë që të kërkon është pagesa, pra sa është pagesa mujore, të bën një prologaritje të shpenzimeve familjare, pra pagesa mujore vetëm një individit, po e gjithë pjesëtarëve që janë pjesë e familjes, bën një prologaritje shpenzimi mujor dhe në fund ajo të prologaritë se sa para të mbeten në buxhetin familjar, në portofonin e familjes, që ke mundësi ta likuidosh një kësë kredie. Dhe nëse çmimet rriten dhe kompania ose individët kanë në këtë rast individi që po marrim në analizë i qytetari ka pak të ardhura dhe nëse ati i mbeten 10-20 mijë lekë ai ka shumë vështirë që të shtyje ose të shtyj kohën e kredisë ose të marrë një kredi në vlerë më të ulët. Ndaj në këtë rast ky treg për herë të parë në Shqipëri po shfaqet ky problematik
ku ndërko më parë kanë qënë individet e shtresës e mesme pra të punësuar, që kanë menduar të kryo një familie, të marrë një banes, qoftë edhe për krimin e familjes, qoftë për të marrë një banes edhe për investim, sepse ka individ që e bëjnë dhe në këtë formë, qoftë edhe për të kryuar një prapërsi të tyre personale, për të jetuar më vete, pra në të gjitha forma. Dhe kjo është një problem i madh në këtë rast që po shfaqet tashmë në tregun imobiliar dhe në tregun e kredive ose në sistemin bankar. Në fakt, rënja e euros u bu re që solli vështirësi shumë të mëdha dhe sidomos në sektorin e fasonde. Gati shumë prej tyre nuk po e përballojnë, po pra nuk po e përballojnë dot dhe janë të detyruar jo vetëm bën shkurtime, por edhe të falimentojnë sepse le të themi shpenzimet në biznes i kanë euro, ndërkohë duhet të punojnë, duhet të paguajnë punonjësit në lek, pra në fund fare nuk i dinin llogaritë. Po pra, dhe ka qenë moment i vështirë. Kjo është një situatë. Ja, është vetëm sektori që po i ndjen kaq fort rënien e euros? Të gjithë sektorët e eksportit e kanë ndjerë në mënyrë shumë të fortë, por rasti fasonëve, sidomos pjesa më e madhe e kompanive që funksionojnë me porosi, kanë një element të veçantë ata, sepse ata e kanë të përcaktuar ose të kufizuar fitimin e tyre, që do të thotë. Ata do blejnë njësin, lëndën e parë, nga kompania, që është furnitori, nga kompania. Ata e transformojnë lëndën e parë, lëkurën, ose copën veshë, për ta bërë veshje. Procesi transformimit është vetëm procesi që ata realizojnë. Ndërkohë që këto produkte gatshëm në fund e shesin tek furnitori që i blen lëndën e parë. Në këtë mënyrë ata e kanë të kufizuar masën e tyre të fitimit. Pra ata nuk kanë ku e përcjellin këtë kosto shtesi ata marrin në këtë rast. E para kishim kursin e këmbimit, që kemi në shpërsim, do të shpjegojmë pjesën e kurse, e dytë arritje e pagës minimale, që ja u rriti kostot edhe lënda e parë. Pra përgjithsisht në ekonomi ose në biznes, kompanit e përcjellin çdo rritje kostot e konsumatori final. Konsumatori final jemi neve, qytetarët. Dhe kjo nuk të rasi bëm këto kompani që tjenë pak më imune, pak më të mbrojtura nga ndryshimet e tregut, sepse e ka, në thonjë zë shumë të thjesht, u rrit kostot e 2 euro e përcjell 2 euro, ose u rrit 10 lek e përcjell 10 lek. Dhe i ruan të njëjtat marzhe fitimi, ose nëse ai është më i fuqishëm, ai mund ta ndajë këtë humbje në thonjza, pra e merr një kosto vet dhe një kosto e paguan qytetari, sepse edhe në treg nuk kurse mund të arrisësh çmimin sa duash, sepse është tregu i konkurrencës që edhe të kushtozon në çmime. Nëse në rënësin e kompanive fason, këta nuk kanë ku ta përcjellin këtë rritje kosto. Këta janë detyruar ta absorbojnë brenda tyre. Por nëse gjendja e tyre financiare është e kufizuar, automatikisht ato nuk munden ta përballojnë dot më. Dhe në rastin e euros, ku kemi momentin kur ka një rënje shumë të ndjeshme, sidomos gjatë vitit 2023, ata funksionojnë. Ata e blejnë lëndën e parë, pra e importojmë, do të quajmë në euro. Ndërkohë, kur e shesin në euro, sepse e shesin jashtë Shqipërisë, dhe kur të ardhurat që ato marrin nga euroja, nga shitja, i konvertojnë në lek, sepse të gjitha shpenzimet ato i kanë në lek, pagat e punojse, deklaratime dhe gjithçka tjetër, atëherë, nëse ato supozojmë fituan të ardhurën 1000 euro, dhe ky 1000 euro nuk është më 120.000 lek, por ky 1000 euro në këtë rast është 103 lek. Pra, ka më pak. Në lek. Atëherë, ne kemi vënë në gjithë momentet që thyen edhe vet lek. E njëjta logjikë është, pra kjo mungesë e ardhur 17 lek, po tash më zosh 17.000 lek, po tash më zosh me sa mira euro e kanë, atëre është një minus, një zbritje nga buxheti i tyre. Dhe kjo e bën më të vështirë. Na vjen pak çudi edhe kur thyen vetë lek në 50 euro apo shifra të tilla që ishim mësuar, merrnim 70.000 lek, ne tani merr 52.000 lek, në të duket shumë çudi. Po, duket edhe tani kjo pjesa e ndryshimit që po vjen rreth 100 lek, pra 1 euro me 100 lek, po është të huajt e kanë shumë të lehtë sepse edhe në llogaritë e tyre, por në buxhetin tonë janë mungon. Kjo është një arsye plus që ne vetë cekëm që edhe ata qytetarë që kanë të afërm të tyre jashtë Shqipërisë që i dërgojnë do detyrohen që të ruajnë të njëjtin në nivel jetese, do detyrohen të dërgojnë edhe më shumë lekë se kur më shumë euro, se kur konvertohen ngelen më pak lekë. Ka gjithsesi si varësia nga euro, duam apo s'duam, qëndron sepse përsa kohë një pjesë gjysma e popullatës jetojnë edhe shumë biznese, po të shikosh që edhe kjo është pasaj temë që në pasaj atë diskutim që shumë biznese tregtojnë në euro, edhe pse në euro nuk e kemi le të themi monetën tonë zyrtare, por që gjithsesi jemi në këto tregu e kërkon e ka lejuar, Banka e Shqipërisë nuk e ka ndaluar. Në një kohësisht ato duan që të veprojnë në euro për të ruajtur. Le të themi ato ta konvertojnë në mend, ato duan të ruajnë të
këtë riskun e humbjes. Në qoftë se ata e bëjnë blerje në euro, ato të duan të shesin në mënyrë që të shmangin në maksimum riskun e kursit të mbimit. Faleminderit Tulla Kortoçi për të gjitha këto informacionet dhe këshillat financiare. Faleminderit edhe juve për klasi që ishim bashkë. Mirë